Dice que posso dar accidente, que eu faço vedi pagela para comer, a pessoa não sair a ajuda nem me. Unë në Sejire nuk besoj, po çka thash, unë e kam një shok të Zvicrës, shem si Bakion që është atje në përshëndes me Viktorit, ajo është me neuropsiatri, e ka klinikën e vetë, atje. Edhe ku ja këtu në thasë, atë ka bon në gjitë, dikush, thash, unë nuk... Nuk besoj. Nuk besoj. Tha ti nuk beson, tha pa ato egzistojnë. Sejiret? Po, Sejiret. Edhe thash, ta shajtë kalzëm, tha po ti, am kalzëm e tha vetë, që tu në që ke posë në deshën dy herë, ose tri herë në vërtet, po ajë se ka thuj i treti, a këta dy njoni, një e ka thuj një grua, o këthuj këne, apë që e këtë pikën qatë? Po. Një ti menë gjithë mund? Një ti menë. Po fillan tash me besu të që? Jo, unë apet nuk besoj, unë i besoj ma mirë që ti me që dërë të e gjase, nuk në atës, nuk jam në ato. Që, a e nëllu më të? Po, e nëllu. Ka vlu? Në honë besoj që nuk e ka përsuja atuar 5 sekundë. Nuk e besoj, edhe pse kem dzanë, pas e besoj. Po. Tash kjo është i gatshma, a mund të nga afru me këqyër? Po, kamera. Me këqyër pak që që kanë shumë në gjyrën, a beshe? Po, është pak si në taurit, në gjyrën. Po, si në taurit. Tash mund është përshemë me lonë? Me lonë, mjavë nuk ka pokin. Mund është mjavë nuk ka pokin, po aj qaj o konë i ditës që e konë në requne. Që që ashtu? Ti, më në kalëzu për veti, kur që është mëngjes, shka i preferon vetës edhe shikuzve, cilin qaj me pi në mëngjes? Onë e qajnë në mëngjes për me morë vetën e pi gjithëherë qajnë e përzim. Bile që ku e po që e qelit e nxerën. Qka do të tha qaj i përzim? Qaj i përzim është ose rigoni, ose kantarioni njoni është këtu pa tjetër. Mulla e egr, aronia e egr që ku këmë qitë për veti edhe mustaqet e misit, edhe po. Tana ka... E këmë përzi këtë? E këmë përzi, tana është edhe menta. Po, unë i përzi për shemë qajnë e përzim që e kam, rigon, kantarë, një mje një fletës, një mje një fletës që i mirë për luktë. Pse e shtin këta, në të luktë, se nuk bona i tërpjaftë, bota asot që me ka mundësi, edhe në përgjësi... Tanon e rikësin, shkushtë? Tanon e rikësin, ashtu, ta regulon. Qili është e, që tanon e rikësin? Që, ta kalëzoj ma mje kështu me po. Në qaj për dijet? Që kjo. Qështë kjo? Një mje një fletë që. Një mje një fletë, do më thonë këka kunder e rikësit, për dijet. Para bukës, a qështë me përdu? Ta para bukës, ta dosh me pi në tesët. Që përshemë unë së kur qajnë tem që e pi kafe, po din, po në fillim, mas por e pi një qaj. E baj gati, e lo për të nditëm që kjo të nxere, për të alem piksoj, kjo e zeni litrë, kjo një litrë e gjysë. Ta është si të fillon 8 orë, 9 orë, 10 orë janar, shkurt, mars, gjithëherë ka një litrë e gjysë e në eqi qëto. Mus me ardi kush për musafirëve që nuk dojnë për klientve, e pi vetë unë ata. Pasa vetëllu në kompo që ti këtë punë nuk e ke hopë veç si për biznes, po ma shumë e ke hopë me ndimu njerëzve se Definitiv. Ti ke posë punën e sigur të në Zvicër. Qashtu, qashtu. Dhe qëllimi ja më konë me të vërtet nuk konë të materializmi. Se këta për shemë mu ma kanë bëhë dhe pyten ma herët, ose një moderatore e këturit kur tha kjo e ka hopë biznesin në kohë pandemije, kur gjithë janë ti mshilë, kjo e ka qenë. Me te i ke qenë, qatë? Bashën e zëtë qashtu o konë. Edhe u që ditë që më zërën si përbudalë, se qështë e këmë qelë unë e... Kohë pandemije? Në kohët pandemije. Këto në qëtë rrugitë janë konë tre lokalet mshilë ta. Se s'kanë mujtë u mshilë, u bloku. Unë e qatë herë e këmë qelë. E sa shqëllimi dhe atëm, kam letë për qëpar arsye, për këmë qelë bashkë për qatë arsye. Qatëherë e këmë preferu Shërbelin edhe Pelinin, që gjoja bënë aki une s'kumë bo kontrolë, si ma bënë edhe një pyjtje ma herë, për shemë që une a i këmë përduar për shëndetin tem, me e sope e këmë pasu në Covidin, e se këmë ditë se, në shatë atë jene e kam ata që e moti temperaturën, 39.5 e këmë pasë, besa. Une e këmë nëresh një dishka tjetër, Thune i kam këtu në 5 lojet pelinave. Edhe qitë pelin, ku morë që qika.